Një dit pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme në ndërmarrjen Trepsha, përmes një komunikate kanë thënë se masa është ndërmarr për stabilizimin dhe rimëkëmbjen e ndërmarrjes. Menaxhmenti i Trepshës fajin për gjendjen e rënduar financiare, u alo edhe borxheve, që sipas tyre janë në vlerë mbi 3 milion euro. Vendimi e parasheh mobilizimin e të gjitha kapaciteteve për ta stabilizuar gjendjen operative dhe financiare të ndërmarrjes. Gjatë pjesës së mbetur të vitit, ndërmarrja e synon rritjen e prodhimit dhe kufizimin e shpenzimeve sipas një plani të veprimit të miratuar nga bordi mbikëqyrës. Për këtë qëllim janë intensifikuar punët në minier dhe në flotacion, si dhe janë pezulluar pushimet vjetore për muajt shtator-nëntor. E ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla njoftoi për nënshkrimin e një udhëzimi administrativ që sipas tij do ta ndihmojë ndërmarrjen për të rritur prodhimin. Me kërkesë të Trepshës me qëllim të rritjes së kapaciteteve nxjerrëse të xehes në minierën e Stantërgut, sot kam nënshkruar udhëzimin administrativ përmes të cilit mundsohet trajnimi dhe certifikimi i minandezve nga institucionet tona, aq sa do të jenë të nevojshëm për Trepshën. Ministre e Ekonomisë Artane Rizvanoli e ka falendëruar Ministrin Sveçla, fasë se kjo mundëson rrigje në prodhimit në Trepsh. Punëtorët me të cilet bisedoj koha gjatë së mërkurës, u shprehen të pak naqër me vendimin për tua pezulluar pushimet në kuadër të gjendjes së jashtëzakonshme. Si pas tyre, problemi që ndron të kushtet e dobta të punës dhe të mungesa e kuadrove profesionale dhe të investimet. Në flotacionin në Stantërg, minatorët u shprehen se po punojnë me ritëm normal të punës, ndonse thanë se ende nuk i kanë marrë pagat e muajit korrekt. Në 4 vitet e fundit, Trepsha ka marrë infuzione nga ekzekutivi në vlerë afro 30 milion euro. Në këtë ndërmarrje janë të punësuar rreth 1200 punëtorë e paga mesatare është 740 euro.